i jashtëzakonshëm këtë edicion. Po, në fakt ekipi i volejbollit Peja, siç e tha ma herët, është i përbërë me 100% lojtarë vendor. Një fillim i kampionatit të jashtëzakonshëm po besoj. Kemi tregu që kemi potencial me bo ndeshje të mira edhe jemi në rrugë të mirë që jo vetëm këtë pjesën e parë të kampionatit, po deri në fund të jemi pretendentin kryesor për titullin kampion. Ë, si po shkon puna tash për tash te Peja, e përmendi një mënyrë e parë, lojtarë 100% vendor, atmosfera si ndodhet edhe çka po presim nga Peja këtë edicion, sepse duke ditë që nuk është që mbare gjithçka ta mundëson pak a shumë të jesh në gjysmë finale edhe të jesh në pozitën e parë, fakt ta mundëson këtë po, të shkosh në gjysmë finale pa luajtur në fazën çerek finale, por uh, me pas mund të ndodhë gjithçka ajo e pjesa tjetër. Në fakt, çka e favorizon ekipin e volejbollit Peja është që na kemi mundësi me bo lëvizje në merkato. Domethonë është merkato e deri në janar që ma muj me bo lëvizje të huaja. Për momentin jemi shumë mirë, jemi duke lujtë shumë mirë, tash në testi kryesor është në, në këtë fundjavë, kemi ndeshjen, ndeshjet e kupës. Unë po besoj që me këto paraqitje që kemi bo deri tash, po besoj që mujmë me fitu edhe këtë kupë. Është një një kupë mjaft e rëndësishme për ne, siç e ceke pak ma herët e njëjta e njëjta kupë ka ndodhur një problem vitin e kalum, që është diçka personale për ne dhe po besoj që ekipi është mjaft i fokusuar për këtë pjesë të kupës, pjesës parë kampionatit dhe pse jo ta fitojmë këtë.